Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Friend Zone, programi I cili do t'ju shoqërojë çdo ditë nga hëna në të premte, nga ora 16 deri në orën 17 dhe normalisht do të kemi shumë gjëra të bukura për të folur. Thashë theme, sa të doni, të ftuar special, sa të doni, diskutime që kanë të bëjnë me të rinjtë dhe tematikat që neve na shqetësojnë pothuajse gjatë gjithë përditshmërisë tonë. Edhe këto do t'i kemi sa të doni, me Liesën dhe normalisht me mua. Ardit që ke bërë shumë I bukur sot një herë dhe me sa shoh pas ke humbur dhe pak kilogram nga sigla që kishim xhiruar. Apo është e zeza që tregon pak më? Është e zeza, unë atë hall po qaja se më futet kjo kopsa këtu realisht. Okej, Ardit përmendi që do të kemi tema të ndryshme sot dhe në fakt do të fokusohemi tek rrjetet sociale dhe tek navigimi në internet, duke qenë se së fundmi është publikuar një lojë, është komentuar kudo, shumë e rrezikshme për fëmijët. Do të flasim pak për sa të sigurt jemi ne kur navigojmë në internet, Ardit. A jemi të sigurt njërë? Se më duket se po na I marrin të gjitha të dhënat së fundmi. Ka 2 vjet mi ka marrë gjitha, s'kam qa kam foto intime të gjitha ple, se thashtë. Okej, do të flasim edhe për disa nga të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Do të kemi edhe një tematik të nxehtë që ka prekur shumë të gjithë në fakt, Ardit, por nuk do ta zbuloj ende se për çfarë bëhet fjalë. Jo, nuk do ta zbuloj ende, Ardit, do të flasim pak më vonë dhe do të kemi një të ftuar special. Ta themi emrin? Gent Fatali do t'jetë me ne në pjesën e tretë dhe në pjesën e fundit për të folur pak mbi materialin e tij. Zere se thashtë, se bëjë qik spoiler gjithë pjesë. Apo se na trëmbe, thashë po më mirë, Genti do më thënë, okej, po e themi vetëm këta. Genti do më thënë, po përgatit një material të ri muzikar dhe do vit na flasi këtu për herë të parë ekskluzivisht, por nuk do t'jeti vetëm I live ekskluziv që do kemi për ditën e sotme. Megjithatë, për t'ju dhënë një indicje, do ta nisim me këngën e parë, sepse kjo do t'jetë... Asëm kishte marrë malli për lançim këngë Ardit. Alban Skënderaj dhe Elgit Doda, Parajsa ime. Asa më kishe marrë malli. Jo, po e shikon se si shprehen, inspiranca, kripet detit. Ti nuk e di do me thënë, Koko Gjambo, komplimentet. qa ishin këto tjerat latine, këto shprehjet e tjera latine që nuk I mora vesh, do me thënë, po më duke faktikisht sikur Albani po I pëlqente të mersi shumë që të përmendte emra pjesë të ndryshme, dhe po I shijonte kaq shumë, do me thënë, sa që ndoshta mund këtë bërë një mini bar të shtëpia dhe fillon tani bën eksperimente me të gjitha. Alban që ose po na shet naftohu burri dhe ofër një pije. Për sa I përket Alban Skënderaj, Ardit, është komentuar shumë kohët e fundit, duke qenë se mendohet se shumë shpejt do të vi bashkëpunimi që kanë pritur të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen brenda dhe jashtë vendit, ai mes Alban Skënderaj dhe Flori Mumajesi. E them këtë sepse disa ditë më parë Arilena Ara ka festuar ditëlindjen e saj dhe I ka ftuar disa nga miqtë më të mirë artistë, ku ishin edhe Alban Skënderaj dhe Flori Mumajesi. Në rrjetet e tyre sociale kanë publikuar foto të ndryshme ku kanë thënë se kur do vi kjo kënga, rival të përjetshëm, por nuk dihet nëse do të kemi një bashkëpunim. Fansët sigurisht janë çmendur se mendojnë se pas takimit që ata patën me njëri tjetrin tek ditëlindja e Arilenës, ata janë duke punuar për këngën, kanë hyrë në studio, por me sa duket nuk është gati një material muzikor. Faktikisht e filloi vetë Flori duke publikuar një video në Instagramin e tij, ku po I thonte praktikisht të gjithë ndjekësve të tij, por edhe fansave të dyshës muzikore, që kjo është realisht një gënjeshtër e madhe. Ata nuk po punojnë mbi asnjë këngë, nuk ka asgjë gati dhe me sa duket të gjithë ngelen kështu si pa pritur dhe pa kuptuar, tha, me gish në gojë. Megjithatë, stafi I Friend Zone e ABC News arriti që të kontaktonte dhe me menaxherin e Alban Skënderaj, Olti Kazaferin, I cili për një prononcim që dha në mënyrën, le të themi kështu, më të njerëzishme të mundshme, tha se deri në këto momente nuk ka asgjë konkrete. Pra, thjesht është hedhur një fjalë që mund të bëhet një këngë midis Albanit edhe Florit, por për ju të cilët prisnit me padurim një bashkëpunim midis këtyre dy emrave, ndoshta duhet prisni edhe pak më shumë, ose ndoshta ky bashkëpunim mund të mos realizohet fare dhe thjesht ato ishin foto të bukura për të parë nga ne që jemi, le të themi kështu, fansat e tyre. Forca Albani! Do të thënë nuk do të jetë kënga së shpejti. Unë isha bërë gati, kisha bërë koreografi gati para bler fustanin për të publikuar video story. Isha bërë gati darkën se do ju ftoja Ardit nëse do të bënin këngë, sepse janë realisht. Do na ftoje për darkën nëse do bënte këngë Albani me Flori. Janë dy nga kantautorët më të dashur. Imagjinoni çfarë do bënte Liesa nëse do bënte bashkëpunim Beyoncé edhe Do të kemi po plot, flasim se çfarë do bëja nëse Beyoncé do të sillte bashkëpunim, por ka edhe të reja të tjera nga showbizi shqiptar, duke qenë se Albani dhe Flori s'kan vendosur akoma, do presim, s'kemi çfarë bëjmë, ama vazhdojnë vipat e tjerë shqiptar.
Këtë herë në fakt kemi një lajm jo edhe shumë të lumtur, duke qenë se me sa duket, Orën e deri Greta e kanë në fund lidhjes tyre Ardit. Po, unë mërzita shumë kur lexova si lajm, duke qenë se është janë ndarë. Janë ndarë më duket, do thuash ti pse? Unë si stalker që jam, kërkova në Instagram dhe nuk e ndjekin më njëri tjetrin Ardit. Ditët e sotme kjo është indicë që tregon ndarje. Nëse nuk e ndjek tjetrin në Instagram, do të thotë që e ndarë. Domethënë Oriola është single? Pse kishe ndonjë shans kujton ti? Oriola. Nuk të dëgjon, harrove. 069 di vetë tjerat pastaj. Nuk e besoj se të kontakton ndonjëherë. Ose në Instagram Ardit Murataj, ose shkruaj tek Instagrami i faqes emisionit Friendzone ABC. S'ka problem, të shkruaj aty. Shko, nuk është se kanë reaguar për sa i përket këtyre lajmeve, ka qarkulluar në portale. Më bëri përshtypje duke qenë se disa kohë më parë u diskutua edhe për një fejes mes tyre. Të Oriolës dhe Erosit. Po s'ka hyra unë mes tani, s'bëhet më. Duke i se ishin shumë të dashuruar me njëri tjetrin, por jashtë. Por Oriola më do mua. Zoti mam, duket që nuk kanë shkuar gjërat ashtu si shpritin në marrëdhënien e tyre. E më mirë, të paktën kemi një gjë të sigurt që Luana do publikoj këngë. Luana do publikoj këngë. Kjo është më se sigurt dhe interesante në këtë është se këtë herë një nga artistët e njohur të muzikës latine është ka dashur, do të thënë ka kërkuar që të bëjë një bashkëpunim me Luana Vjollcën dhe e ka kontaktuar atë. Sigurisht, Luana është një nga moderatorët më të komentuar atë momentit, jo vetëm moderatore shumë e zonja, po së fundmit po tregon se është shumë aftë edhe në këngë dhe ka realizuar disa këngë të tilla që kanë shumë klikime. Ja teksa shohim edhe foton që ajo ka publikuar në profilin e saj në Instagram, ku tregon një sken nga videoklipi dhe ne në fakt më zgjopresim. Nga videoklipi është ajo? Po, nga videoklipi. Pa shumë e shapka do dalë si vjen tur? Po, është trend Ardit. Nuk e di se ku jeton ti. Nuk e di se ku jeton ti dhe çfarë shikon ti, po është në shtellën e Mallakastrës. Duket se në verë në fakt ka shumë bashkëpunime. Artistët her pas here bashkojnë fuqit për të sjellë këngë të reja, për të publikuar, për të bërë fansat bashkë, në për koncerte të ndryshme, edhe pse në këtë periudhë vështirë që jemi, me sa duket nuk ka patur edhe shumë koncerte. Koncerte nuk ka patur për arsyeën e vetme sepse normalisht situatë pandemie, situatë koronavirusi, akoma jemi ende të gjithë në një farforme të detyruar që t'i përmbahemi disa rregulla strikteve dhe bazike njëkohësisht që nuk kanë të bëjnë më me atë normalitetin që ne kemi, ose mësa kishim të bënim deri disa kohë më parë. Por, me qenë se jemi pak tek thashe themet, e di qa lexova? Çfarë lexove? Qitjeta Qilaga. 7 zënë. Qa thuardit? Mendoj se kontaktove t'i fole? Për ta kontaktuar unë i shkruajt, apo përgjigjes për ktheu tani. Se mund ta themi në të sigurt nëse nuk kemi marrë një konfirmim nga Qiliega. Kështu lexova. Po mirë, do ta kontaktojmë në ditën e vazhdim për të thënë nëse është e vërtetë. Shiko, se shtatzania zgjat 9 muaj. Po, kemi kohë ta pyesim. Kemi kohë sa duash për ta pyetur edhe për t'i dhënë fund këtij muhabeti. Ama një lajm që më bëri mua përshtypje sot Ardit dhe umërzita pak ishte fakti që Ministria e Shëndetësisë deklaroi se do të mbyllen baret jo baret. Ha pra mo. Lounget, diskotekat, nuk do të ketë më nga këto grumbullimet. Edhe një herë që doja të ikja unë këtë fundjavë, pak del Gerta Manastirliu dhe ti mbyll të gjitha. Këtë fundjavë kisha planifikuar. Doja të dilja, doja të ikja dhe unë të bridhja, tha si gjithë rinia. Ç'të keqe ka tha, rini o rini tha. Shpejt u kujtove. Nga fundi karrikut. Po tani ç'a të bëjmë, kishim punë. Po pra ke patur punë. Është momenti në fakt të kujtojmë pak temën tonë të sotme, të ditës së sotme. A jeni të kujdesshëm kur navigoni në rrjetet sociale dhe në internet? Dhe a ka patur ndonjë moment që jeni ndjerë se është cënuar privatësia juaj? Ne në faqen tonë të Instagramit Friendzone ABC kemi bërë një pyetësor dhe ju mund të ktheni përgjigje për sa i përket pikërisht kësaj pyetje dhe të dimë se si jeni ndjerë ju për sa i përket kësaj teme dhe disa nga komentet e tuaja dhe t'i lexojmë edhe në vazhdim të programit. Rreth kësaj ndërkohë do të flasim pak më vonë, megjithatë ju bëni edhe follow në Instagram faqen tonë zyrtare, Friendzone ABC, por ka ardhur momenti për të shkëputur vetëm për disa minuta publicitet për të rikthyer me një herë më pas sërish këtu në Friendzone në ABC News. Jemi rikthyer sërish në Friendzone këtu në ABC News me mua Arditin dhe Liesa Haxhiasllanin. Mos harroni që ky është programi më i ri që ka startuar në ABC News dhe do t'ju shoqëroj nga e hëna në të premte nga ora 16 deri në orën 17 si gjithmonë me informacionet më të fundit nga yjet e showbizit shqiptar, me thashetheme sa të doni, me tema aktuale për gjithë të rinj dhe sidomos me të ftuar ekskluziv që do të vinë këtu tek ne për të thënë të gjitha
çkan, tëke, tha, erdhi tha dhe i tha të tëra pikërisht këtu në friend Sa herë se tha Ardit, 17 herë se tha. Tha, do bëjmë zgjedhim folje. Nuk e di domethënë. Kemi lançuar temën në faqen tonë të Instagramit Friendzone ABC dhe do të shohim disa nga komentet tuaja në fakt për sa i përket temës së ditës së sotme. Nëse jeni ndjerë ndonjëherë se është cënuar privatësia juaj gjatë kohës që keni naviguar online. Një nga komentet për shembull që unë po lexoj Ardit është nga Irini Palla, e cila thotë: "Po, është cënuar, duke na marrë të dhënat dhe duke i përdorur ato duke hapur akaunte fake." Pra nuk është hera parë që e shohim këtë, duke qenë se her pas here kemi parë që persona të ndryshëm në rrjetet sociale dhe kryesisht në Instagram marrin foto të personave të tjerë, i vendosin në një faqe të re që ata hapin, vendosin një emër tjetër që s'ka lidhje me personin që ata kanë marrë fotot dhe në këtë mënyrë automatikisht cënohet privatësia jote, gjë kjo që është edhe e dënueshme Ardit dhe me sa duket këta njerëz nuk e dinë dhe marrin të dhënat nga personat e tjerë dhe i përdorin si vetat për trit faqen e tyre ose ku diun për ta përdorur për 1001 arsye. Shiko, kjo është e dënueshme, jam mos e dakord dhe mos e okay për këtë pjesë, por duhet kuptojmë edhe diçka tjetër. Nëse jemi duke folur për dhunimin e privatësisë për sa i përket personazheve të njohur që në një farë formë e njihen, le të themi kështu, nuk mund të themi se është një cënim privatësie shumë i madh, sepse ai shumë mirë mund ta justifikojë me faktin që jam thjesht një fan page. Po flisja për personazh të njohur, sepse normalisht në momentin kur e marrin fytyrën time për shembull dhe pretendojnë sikur jam unë, por nga ana tjetër nuk jam unë. Në momentin që je personazh publik, siç e përmendet edhe ti, është deri diku e kuptueshme që të kesh fan pages. Kjo është tjetër gjë. Po thoja për raste për shembull që një person që nuk është fytyrë publike, i marrin fotot dhe i përdorin për shembull ku diun, për të parë profilet e tjera ose për të përdorur për arsye të veta. Atë ka ndodhur ty ndonjëherë për shembull që mund të ketë shkruar dikush që shiko, më shkruajte ti, po nuk e di ai ishte ti apo jo. Jo, nuk më ka ndodhur personalisht. Vetëm mua pas ka ndodhur kjo. Më ka ndodhur që të marrin fotot dhe t'i përdorin me emër tjetër, jo si fanpage. Jo si fanpage, që kanë marrë fotot e mia dhe i kanë përdorur me emër tjetër. Nuk e di, Genta për shembull. Zamira me foton e Liesës. Jo, por mua ma kanë bërë realisht, domethënë më kanë thënë njerëz që shiko se më shkruaj ti filani, po nuk e di a ishe ti apo jo. Se unë nuk është se jam shumë aktiv me rrjetet sociale. Fare. Nëse mund klikoni Ardit Murataj në Instagram do e shihni fare. Sa po i bëri dhe një reklam vetes duke qenë se Ardit ka ca kohë që po kërkon ndjekës në profilin e tij. Le ta çoj profilin tim në 10K. Wow. 3500K. Aq ka, që ka para 4 vjetësh. Shikon, në fakt ne nuk e morëm më kot këtë temë sot, duke qenë se siç e përmendëm edhe pak më përpara, së fundmi ka qarkulluar në internet një lojë shumë e rrezikshme për fëmijët dhe duket se fëmijët nuk janë aq shumë të kujdesshëm dhe kjo gjë kuptohet për sa i përket rrjeteve sociale, por është edhe pak faj prindërve që ndoshta si kujdes ata aq shumë sa duhet në momentin që fëmia nxjerrët të shkarkojë një lojë caktuar që të çon edhe drejt vetvrasjes kemi lexuar, duke qenë se të kërkon të kalosh nivelet caktuara derisa të ish atë të fitores. Nëse e keni dëgjuar si koncept ose si shprehje disa kohë më parë, balena blu ishte një nga lojrat më të rrezikshme për fëmijët, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Dhe me sa duket, një fenomen i ngjashëm është rikthyer sërish aq sa ka alarmuar edhe rajonet policive të shteteve të ndryshme dhe normalisht të qyteteve të ndryshme. Po flasim për lojën e Jonathan Galindos ose e njohur ndryshe me emrin Crazy Goofy. Është një lojë e cila me sa duket, është një lojë e cila me sa duket llogarinë e saj të parë e ka patur të hapur në TikTok disa vite përpara se kjo gjë të bëjë dhe të kthehej një trend. Dhe me sa duket tashmë është kthyer shqetësuese sepse llogari po me këtë emër Jonathan Galindo janë duke u hapur me të vërtetë në ritme shumë të frikshme dhe përmbajnë një lojë e cila ka 50 sfida. Dhe këto 50 sfida arrin që të shkojnë më pas edhe në nivele ekstreme si vetvrasja. Nuk është hera e parë që dëgohet një fenomen i tillë, por realisht prindër të dashur. Kujtojmë balenën blu, po. Kujtoni balenën blu. Ishte një fenomen i cili tërhoqi vëmendje dhe vuri në alarm të gjithë organizatat dhe të gjitha një farë forme ato njësi që merren me parandalimin e këtyre problematikave. Tregoni kujdes edhe nga kjo lojë e re e cila tashmë është duke u bërë tmerrsisht shumë virale. Jonathan Galindo. Tregoni të kujdesshëm dhe kjo është dhe një deklaratë e policisë në fakt, e një rajoni policie në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku i thotë më saktë të gjithë prindërve që të kenë kujdes mbi monitorimin e aktivitetit që kanë fëmijët e tyre në rrjetin online, sepse pavarësisht se në një farë forme rrjeti online mund të përdoret nga të gjithë dhe mund të në një farë forme përdoret për marrje informacioni, aq mirë mund edhe të keq përdoret dhe më pas të çojë në fatalitete të tilla.
shpresojmë që jo, mos kemi asnjë fatalitet nga kjo lloj loje, por është një rrezik që ne duhet ta kemi parasysh të gjithë. Po, duhet jemi të gjithë shumë të kujdesshëm. Meqense jemi te kuriozitetet Ardit, ka patur një protestë dje në Portland, duke qenë se vazhdojnë ende protestat për sa i përket të drejtave të njerëzve me ngjyrë që pas vrasjes së George Floyd, ende në Amerikë ka protesta, ku kjo foto e ka shokuar të gjithë pasi është parë një grua që ka qenë totalisht e zhveshur, është ulur përballë policëve dhe thjesht ka hapur këmbët e saj në poza baleti, le t'i quajmë kështu. Jo, okay, ka bërë një deklaratë shumë të fortë, le të themi me veprimin dhe gestin që ajo ka kryer përballë asaj proteste. Ka dashur të zbusi deri diku protestën me veprimin e saj, ka patur njerëz që janë afruar, kanë dashur ta mbulojnë dhe ajo thjesht i ka përzënë dhe i ka larguar derisa ka vendosur të qëndrojë deri në fund ashtu. Mos ka qenë një si tip nën proteste, mbi protestën që normalisht është për të drejtat e njeriut dhe për eliminimin e racizmit si koncept, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por në gjithë botën? Shiko, të jesh i zhveshur shfaq edhe një lloj brishtësie deri diku dhe nuk është hera e parë që ne shohim skena të tilla në protesta apo në momente lufte, duke qenë se ka patur në shumë raste të tjera ku njerëz janë afruar policave në forma të ndryshme dhe kanë bërë gjeste për të zbutur pak atë situatën. Tensionin edhe situatën. Dhe ndoshta ajo ka zgjedhur pikërisht këtë mënyrë sepse ashtu mund ta ketë menduar ajo, por ka patur edhe shembull tjetër. Disa vite më parë. Në fakt ka qenë në luftën e Vietnamit ku një grua normalisht lufta Vietnamit ka qenë dhe një nga luftrat realisht super të komentuara, por edhe nga më agresivet. E megjithatë është kjo foto e cila në një farë forme është krahasuar me protestuesin e Portland, teksa ajo ka bërë këtë gjest, ka dalë përpara ushtarëve që rrinë me atë pushkën e tyre, me një lule në dorë, sikur t'i thoshte që ju lutem mjaft, boll më me dhunën, boll më me gjithë të çfarë është duke ndodhur dhe është realisht edhe një sinjal dhe një mesazh shumë i fortë edhe në ditët e sotme. E tham dhe pak më parë në fillim të programit. Ky do të jetë një program rinor, ky do të jetë një program që do të prodhojë të qeshura, do të prodhojë batuta, por do të jetë edhe një program ku në tërësi të tij absolutisht do të ketë edhe tematika, të cilat janë dhe vlen sidomos për ne, brezin e rinj, që pavarësisht se në një farë forme ne mund të kemi ato qefet tona dhe ndonjëherë ndoshta nuk i kushtojmë rëndësi shumë gjërave, por ne jemi rinia dhe ne duhet ta bëjmë jo vetëm Shqipërinë, por ne jemi e ardhmja dhe ne duhet ta çojmë përpara dhe jo të kalojmë në regres. Dhe besoj se ky është një mesazh shumë i bukur që mund t'japim ne këtu në ABC News. Është mirë të bëhen bashkë njerëzit në momente që ndjejnë se cënohen të drejtat e tyre. Për sa i përket kurioziteteve, do të kemi edhe një tjetër kuriozitet. Këtë moment do të flasim për princesh Dianën Ardit. Dihet se Lady Diana është një nga ikonat, është komentuar pafund për shumë arsye, por ajo çfarë është diskutuar së fundmi është se konsiderohet si princesha më e bukur në të gjithë botën. Një nga kirurgët më të njohur ka marrë portretin e Dianës, pra ka parë fotot e saj dhe ka komentuar se tiparet e saj janë në një harmoni perfekte me njëra tjetrën dhe kjo e bën atë të jetë një nga imazhet më të dashur për të gjithë dhe të arrijë gati nivelet e perfeksionit. Kjo ka sigurisht hapësirë për të diskutuar, duke qenë se jo të gjithë mendojnë kështu, pasi standardet e bukurisë ndryshojnë nga viti në vit, por kjo... Jo standardet, trendet më saktë bukurisë, atë çfarë shihet, dhe sidomos kjo vlen shumë për vajzat edhe për gratë, vendosja e këtyre trendeve, çfarë është e bukur, çfarë nuk është e bukur, por realisht Diana ka qenë dhe vazhdon të mbetet një ikon edhe sot e kësaj dite dhe pas ndarjes së saj nga jeta, dhe jam i bindur që ajo realisht ka qenë një nga princeshat më të bukura dhe ndoshta është edhe e krahasuar me princeshat të tjera. Po ta lexoj një pjesë të kuriozitetit Ardit, se është vërtet shumë interesante. Fytyra, hunda, vetullat janë disa nga karakteristikat e marrë në konsiderat nga Julian De Silva, që është kirurgu i njohur në Qendrën për Kirurgji dhe Kozmetik Plastike në Londër, i cili ekzaminoi fytyrat e disa personaliteteve real përmes formulës së senksionit të artë, në të cilin grekët e lashtë bazuan idealin e tyre të bukurisë. Dhe sipas ekzaminimit të tij, vetëm ish gruaja e princit Charles, pra Diana, është rënditur si një portret perfekt i ekzaminuar nga ekspertit, duke marrë rezultatin më të lartë 89.5%. Si e ka emrin ky doktori? Ta gjej Julian De Silva. Oriola, merr çik më vonë. Julian ma analizoi një çik të portretin tim në mënyrën... Është shumë i zënë në portretet e tjera Ardit Juliani këto kohë. Kur të vi rradha. Megjithatë, një nga ngjarjet që ka tërhequr realisht shumë vëmendje, qoftë njerëzve të thjeshtë, qoftë dhe të personazheve super të famshëm botror, jo vetëm shqiptar, por edhe ndërkombëtar, ka qenë fakti se Apple në hartat e saj, pra në Apple Maps, nuk ka të vendosur Kosovën si shtet.
ka shkaktuar reagime dhe polemika pa fund. Shiko, këtë që e vërë edhe unë në fakt, disa kohë më parë kur ne do të shkonim po iknim për Kosovë. Po, do shkonim në Prishtinë, hapa për të parë se si do të ishte moti atje në Apple Maps, kërkoja Kosovë, Prishtinë atje nuk më dilte asgjë. Nuk i thash shumë si për momentin se thash, okay, ndoshta s'kam internet. Jo, problemi është Prishtina del, por edhe kur del nuk është se del me gërmat shqiptare, pra del me gërmat slave. Dhe praktikisht nuk duar t'ja pas një deklarat, por praktikisht Apple po na thot gjithve që Kosova është Serbi. Dhe reagimi i disa prej, le të themi kështu, ato janë dy ambasadore tona, më të mira, le të themi kështu. Rita Ora dhe Dua Lipa. Rita Ora ka qenë një nga personazhet e parë që ka bërë një postim në rrjetin e saj, në llogarinë e saj zyrtare të Instagramit, teksa thotë që do doja shumë të shihja Apple, teksa përhap në një farë forme të gjithë këtë problem që është duke ndodhur me hartat e saj dhe për mos vendosjen e Kosovës në hartat e saj që është një problem realisht shumë madhor, duke qenë se Kosova është një shtet demokratik, është një shtet i cili njihet nga shumica e shteteve demokratike si një shtet i tillë dhe është një gabim realisht i pafalshëm për një kompani multimiliarda dollarëshe dhe për një kompani e cila në një farë forme pretendon se ka seriozitet shumë të madh, por ky është një gabim amatoresk. Është hapur edhe një peticion Ardit për sa e përket kësaj pjese, janë duke u mbledhur firma pafund në mënyrë që Kosova të futet në hartën e Apple, por edhe Dua Lipa ka bërë një postim në rrjetin e saj në Instagram që ka patur shumë komente nga gjithë, ka publikuar këtë hartë. Harta autoktonës për Shqipërisë madhe. Dhe është një hartë e cila me njëherë pas publikimit që Dua Lipa bëri shkaktoi edhe kjo shumë polemika. Por nga kush? Nga një person i quhet Florian Bieber, i cili është një ekspert për Ballkanin dhe ai këtë foto dhe këtë publikim fotoje e ka cilësuar si një nacionalizëm idiot, kur për më tepër vazhdon dhe shton që ky postim mund të përkthehet si një akt agresiv, si propagandë, terrorizëm ose në mënyrë parciale naziste. Dua të ndalem pak te kjo. Kërkoj realisht shumë ndjes, po unë për këto gjëra prekem. Nuk është problemi se ne kemi nacionalizëm të tepërt. Nuk është problemi se ne jemi ignorant dhe idiot të gjithë. Problemi është ky. Ne, për gjatë sa kohë na ka treguar historia, ne na kanë shkelur. Dhe këtë e tregojnë shumë mirë fakte, dokumenta, harta, studiues dhe historian shumë më të mirë mund ta thonë këtë gjë se sa unë. Por të thuash që ai postim është terrorizëm, është akt nazist, është akt i cili synon propagandën, kjo nuk është as pak e vërtetë. Është e vërtetë që në një farë forme Kosova dhe Serbia aktualisht me diskutimin që ato janë duke bërë në Komisionin Evropian, po krijojnë gjë një marrëveshje. Dhe unë jam shumë dakord. Unë që jam një person i ri, një djalë i ri, 22 vjeç në shtetin shqiptar, unë jam shumë dakord. Duhet gjetur një mënyrë, një akord midis Kosovës dhe Serbisë që ne të shohim nga ardhmja, nuk mos të shohim më në regres, atë gjë që e tham dhe në fillim të programit. Por kjo deklaratë e bërë nga një pseudo ekspert i Ballkanit është realisht për të ardhur keq. Mos do t'i madhë ju nxenë gjakrat Arditit, të zbus pak gjakrat Ardit, do të qosh një performancë të Dua Lipës live? Don't start now në Friend Zone. Me sa duket dhe besoj se dhe ju e kuptuat se ku është realizuar e performancë live e Dua Lipës? Në studion tonë. Ndërkohë, mos harroni që në faqen tonë zyrtare të Instagramit, Friend Zone ABC, mund të bëni follow për të na ndjekur për kontentin që ne do të publikojmë aty dhe normalisht edhe për të komentuar mbi temën e ditës së sotme, që rikujtojmë kishte të bënte me rrjetet sociale ose më saktë me internetin. Sa të sigurt jeni gjatë kohës që ju lundroni në internet. Dhe kanë qenë disa në fakt ata të cilët na kanë dërguar mesazhet e tyre, shumica pohojnë faktin se po, janë ndjer të cënuar. Klinsman Shegani thotë se 80% arsyeja sepse ndodh që të ketë kopim të fjalëve apo fotove të cilat mi kanë vjedhur. Pra është praktikisht ajo çfarë tham dhe në fillim. Nga ana tjetër tani thotë po, më pyetën për të dhënat e mia, por nuk i dhanë. Ja një shembull. Ju pyesin për të dhënat. Se jepni, çdoni ju që do jepni të dhënat juaj. Dhënat i keni personale. Pra është dhe në fakt kam lexuar edhe një artikull disa kohë më parë që thonte pikërisht për këtë gjë. Ishin kompani të cilat në një farë forme shkonin dhe kontaktonin njerëz të ndryshëm, njerëz të thjeshtë si puna ime dhe si puna jote dhe thonin, "Ok, kemi menduar
që të fitosh këto gjërat, kemi menduar që ti të fillosh punë këtu te ne, por na duhen pak të dhënat e tua personale. Jo, se ka qenë edhe një tjetër që thoshte, dërgoja këto 10 personave ose ndryshe do thyesh këmbën. Shysha. Nëse nuk janë dërgoj. Unë isha nga ata që ja çoja, realisht. Nuk e di. Pra në këtë gjë. Kisha frikë, po mos më thyesh këmbën, ç'ke. Okej. Do të ndalemi sërish për vetëm pak minuta për të rikthyer sërish në pjesën e tretë të programit dhe të fundit të Friend Zone për ditën e sotme me të ftuarin ton special. Ka publicitet. Jemi rikthyer sërish në Friend Zone këtu në ABC News. Siç mund të shihni, ka një karrike të tretë që pret një person. Nuk është shoku jot imagjinari ulur këtu. Genti, përshëndetje, si si kalove. Genti në fakt është duke ardhur, por ka vetëm disa probleme të vogla dhe kështu si quhen këto kur nuk gjen dot rrugën? Për ta thënë një fjalë më të bukur. Nuk po gjen dot rrugën. Nuk i punon Apple Maps. Ndrotesh, kalo ke Android me Google Maps. Por gjithsesi është shumë pranë. Është realisht pothuajse jashtë derës, thjesht po i shpjegojmë Gentit se ku ndodhet fiks fare studioja e Friend Zone këtu në ABC News. Megjithatë, siç e tham edhe pak më parë në fillim të programit, Genti do të vi shumë shpejt me një produksion të ri muzikor që normalisht do të na e shpjegoj dhe ne se për çfarë bëhet fjalë, se kur mund të publikohet. Ja kemi lidhje direkte. Genti? Alo, më të gjonë. A je të ora news a vjetë të Jo mor burri dhe jo të ABC News, jo të ora news, të ABC News. Do me thënë, do futesh të klani, do ecësh... Bravo, pra, do futesh të klani, do ecësh drejt, në fund fare do kthehesh djathtas. Aty është gazetarja jon, që po të pret dhe do të sjellë këtu në studio. Se po e bëjnë, jo, realisht do më thënë, e kam seriozisht, ne jemi live tani, Liesa të përshëndet shumë. Po të përshëndes, ndërkohë mirë të ishte të dëgjonim një nga këngët e Gent Fatali, derisa ta kemi atë në studio. Një këngët që vitin e kaluar është komentuar shumë, e kemi kërcyer dhe e kemi performuar, mas Zhuli, Gent Fatali. Ishte Mazholi nga Gent Fatali ajo që sapo dëgjuat në këto momente. Në fakt Genti ka ardhur, unë e shoh aty. Ata Gent, vetëm 2 minuta, vjen dot 1 sekond. Hajde vetëm 1 sekond lutem. Genti ka ardhur në fakt, por problemi është që ne na mbaroi koha televizive, realisht. Nuk kemi çfarë të themi. U gjetëm dhe ne çik si keq, tha tani nuk kemi çfarë të bëjmë. Por gjithsesi jam i bindur se Gentin do ta kemi sërish një ditë tjetër të ftuar për të folur mbi gjërat e tij më të reja, si e ka kaluar gjithë këtë periudhë, por këtu i mbriti fundi edhe Friend Zone për ditën e sotme. Faleminderit të gjithë ju që na ndoqët. Mos harroni nesër në të njëjtën orë në 16 deri në orën 17 pa pak minuta do të shihemi si gjithmonë me të rejat më të fundit nga bota e showbizit me mua. Edhe me mua. Faleminderit. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.